I ka hup kuptimi gjithë shkafit. Ne jemi met peng edhe po thirrëm ligj, na p'ju thojmë këtyne pe shkelni kushtetutën edhe jemi met peng i një rregulli se nuk bën me marr fjalën, edhe në parlamentarizëm besoj që duhet më fol edhe mi zgjedh problemet. Nështë duhet më bo përpjekje me prish një rregull, në mënyrë që më met precedent edhe për të ardhmen, që m'ja nis më komuniku. E kjo forma që jemi na që 34, 5 herë të ardhë kush o për edhe më shku e më ardhë mas 48 orëve, në të vërtet i ka hup kuptimi. Ndashta, masi të provojmë në formë kështu me mirë kuptim prej gjitha partive politiko ose prej grupe parlamentare me mbledhë edhe i herë me këqyrë qysh me pas rrugdalje, ndoshta edhe të e shkel një rregull.